Kastrioti. Se ka fritur portieri Sali shumë, që ne do e kemi dhe në Skype nga momentin moment portierin e Kastriotit, i cili ka pasur, ka ulur qepenat e portës sot, që ishte fantastik. Në fakt, Sali më ka pëlqyer shumë, ka arritur të neutralizoj sulmet e Partizanit, prandaj Edmir të përshëndes në këtë mbrëmje, personalisht për mua ishe lojtari ndeshjes. Mi mbrëma dhe urime për performancën dhe pikën e fituar. Si u ndjeve në këtë takim? Edmir, se të ngërmësysh sot, me gjithë ato pritje që ke bërë në fushën e lojës, të gjithë kanë thënë, bo, që kap sot në këtë ditë? Faleminderit. Si ishte pas ndeshja për ju? Komplimente morët nga shokët e ekipit? Trajneri? Shumë komplimente nga të gjithë, i falenderoj shumë. Ishte me të vërtet emocionuese. Okej, më flit pak gjatë, e di që nuk... Unë kam ndetur njërë me çunat e Kastriotit në një kafe atje, dhe gjatë një ore që konsumuam një kafe për një intervjis me disa me vlezri Selmani e gjithë, gjatë 60 minutave nuk fole asnjë fjalë në kafe. Tani këtu jemi në intervjis, më flit pak më gjatë. Sa orë stërvitesh? Sepse të shikoj një portier cilësor. Stërvitem me ekipin, mundojmë të stërvitem dhe nga pak vetë palestër, edhe pas stërvitjes që ndrojmë me çunat, bëjmë gjuajtje ekstra, krosime, këto elementës që duhet i përmirësojmë të gjithë. Portier shtatë gjatë u vilë, Sali, një portier shumë cilësor, po është nga ta djemë që është e vështirë ta marrësh një intervjist. Shumë interesant, dhe një gjithë do të them që... Po. Unë nuk e qëjë surprisë që Kastrioti ka barazuar sot. Kastrioti një skuadrë që, sidomos në këte sezon, më përqeu krahasimi një farë mënyre. Kemi të bëjmë me një lloj filozofie si të laqë, skuadrë fortë, vështirë, si brënda edhe jashtë, pra dhe që unë gjykoj që Kastrioti nuk është surprisë që ka barazuar sot me Partizanin. Dhe më vjen mirë sepse shika, pra... Ke bërë dy lidhje Skype shumë interesante. Kemi një sportist këtu, unë më bërë mirë që promovohen dhe duke qenë dhe njëri që jam dhe në fushë dhe i kam nga afer, kam ndjesin, më bërë një zakonisht mirë. Oke, 25 vjeqë edhe ju keni objektivat tuaja, shpesher lojtarë si ju, po flasë edhe për pusin këtu edhe për disa lojtarë tjerë, nuk e gjenë vetën në qytetin ku ju keni lindur në Vlorë. Dhe shtektoni, uthtoni në për qytetet tjera. Cili është objektivi i karierës uaj? Objektivi karierës time është që të marë maksimumin në çdo ekip që të jem, dhe kjo do të ndihmoj sigurisht që të ngrihem më lartë në ekipe, qoftë edhe jashtë Shqipërisë, sepse ky është objektivi im. Ke pasur një ofertë jashtë Shqipërisë, sepse je një djalë shumë punëtor, portier potent, i gjatë, realisht e mbush portën. Jo, faleminderit shumë për komplimentin. Për momentin nuk kam pasur, sepse ky është sezoni i dytë që po luaj, edhe vjet, kështu që Zoti të bëjë një sezon të mirë, edhe si vjet po ecim si ekip, edhe unë personalisht, edhe shpresoj që të ecim sa më tepër. Edmir, sepse portieri ka rrugë të gjatë në karrierë. Zakonisht i portieri unë mbaj mend Orges Shehin, 40 vjeç bën ndeshjet më të mira, sa kishte eksperiencën, para krahu ishte i fortë i portierit, mendja si organi më i fortë i trupit funksiononte perfekt, më mend ato ndeshjen në Europë të Shehit kanë qenë fantastike. Po profesor Shehi, sepse tani është profesor, është ka qenë vërtet fantastik, ka bërë një karrierë fantastike për të marrë gjithashtu edhe në ekipin kombëtar. Olsi, ti ke këto pyetjet me portierët? Po portierët shqiptarë në përgjithësi kanë bërë rrugë të shkëlqyer jashtë, kanë këtu parasysh Strakoshën dhe Selmanin, i cili vjen nga jo zona e Laçit, nuk e di tani, po realisht kemi shumë portierë të mirë dhe konkurenca për në kombëtar është realisht shumë e madhe, duhet thënë. Kur një portierë si Strakosha apo dhe si Berisha nuk e ka të sigurt vendin, imagjino çfarë duhet të themi për të tjerët. Por unë dua t'ja bëj një pyetje drejt për drejt. Ndoshta është edhe pak pyetje ndoshta ja kam bërë shumë vetë. Olsi, jepi pyetje, Olsi. Të josh ideja që një ditë të jesh në atë katër këndshin me fanellën kuqe zi dhe mendon se edhe mund të arrish një gjë të tillë? Kur është ideja më josh, besoj se është
objektive im më i madhi çdo sportisti shqiptar që të arrijë kombëtarin shqiptare dhe e besoj dhe po punoj fort që të arrijë aty një ditë. Edhe një fundit, shpejt, cili është objektivi real i Kastriotit këtë sezon, nga ajo që ti ke parë nga forma e skuadrës deri në këtë pikë të sezonit? A mund kjo skuadër, po themi, ta ndërrojë Evropën? Po, sigurisht mund ta ndërroj, por objektivi jonë është gjithmonë ndeshja e radhës, sepse në qofë se nuk fokusemi të ndeshja e radhës edhe fokusemi të çmimi final që mund të jetë Europa, atëherë humbi. Goditemi. Okej, gjithmonë fokusi është të ndeshja e radhës. Është motoja jonë, pak a shumë, në qofë se mund të temë. Okej, fakt është dhe trajneri Cela që edhe në këtë pozicion ju karikon, sërish, apo ja? Si funksionon? Profesor Cela është shumë motivues, se bashku me stafin e ti punojnë fort gjatë gjithë javës, mundohen që çdo lojtar të anëzjerin të pikat e veta më të forta, edhe prandaj funksionon grupi, sepse se cili del të pikat e veta më të forta. Qartë, e kuptoj, nuk kemi gjë, vetëm të uroj tjetë, të uroj... Në qofë se mundem të bëj komplimentet për sot, me që ju i bëtë gjithë komplimentet, normalisht e kam pasu sportist pa diskutim, edhi... Komplimente, unë nuk e kam parë ndeshjen realisht, sepse isha duke udhëtuar për në Tiranë, por kam dëgjuar fjalët më të mira, kështu që më vjen mirë, ecuria jote është pozitive nga ndeshja në ndeshje, nga sezoni në sezon, dhe të uroj gjithë mirat në vazhdimësi. Edhe unë do të thoja diçka, të vazhdoj të rëditën e portierve Vlonjat që realizojnë gola. Si realizojnë? Apo jo, se Vlonjatët kanë pasë edhe portier, që ka lujti fundit me flamurtarit, edhe shënus goli, pra kur dilte në korne, në momentet veçantë. Sigurisht, pra. Po dhe Perlati Gusa Vlonjat ka qenë. Perlati gjurë i gjithë penaltit. Pra, ja urojnë në formë humori që tjetë dhe protagonist në momentet veçanta për skuadrën. E, kuptoj. Edi, të falenderoj për këtë lidhje, po? Falemideri ty, dhe një falenderim special për profesor Mezani, sepse kam pas profesor të U17 dhe U19. Mirë, shqyqy që qeshen, qik, se ishe shumë serios, vetëm duhet kishe Mezani nga Vlora, që të vitë më sjeshja. Mirë, hajde, kalosh sa më mirë. Faleminderit edhe ju e gjithashtu. Në fakt, tani, kur ke djemë që të përgushtuar, që punojnë fort, që duan të arrizi nivellin e tyre, ka një ëndër, me gjithë mëndë është bukur. Pa tjetër që është bukur dhe kur e shikon, pra, e ka ditu të amenagjoj shumë mirë, skuadra e Kastriotit, apo stafi tyre, apo edhe drejtusët, me lojtarë që duan të promovohen, dhe kanë arritur të kenë një mërus të përbashkët që qëllimi është që të bëjnë grupin dhe në përmjet grupit, ata arrinë të kenë këto performanca, kanë bërë një kampionat mrekullueshëm vjetë, dhe këtu unë i jap edhe merita, sepse normalisht pjesës grupit skuadrës, por edhe trajnerit. Ate që thash pak më parëm, ka rastisur njërë në një ambient. Po, është grupi, pra. është grupi, është atmosferë, ajo që më pëlqenë, pëlqenë. Din vlerat e tyre si lojtarë, din edhe objektivit se ku mund të shkojnë, dhe japin gjithka për njëri tjetërin dhe për klubin. Duket dhe në fusha, jo. Edhe kanë dhe një kimi, stafi, pra, trajneri Cela, bashkë me lojtarët, dhe është shumë e rëndësishme kur ke një sinkronizim t'il dhe je, pa tjetër që do vinë rezultatet.